بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد جزر دمون السلام عليكم ورحمة الله نهيمن الله بشروس مشكلوت فرندريمت يمبر زوتين përshëndet e të dukëm shpirtit profetit ton, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Zotë e pranof namazin ton, unët tonët mira i falë gjunahet e gabimin tona, dhe bëftë këtë ditë që kaloi, bëtë mirë sa ditën e djeshme, ato që vjen nesër, bëtë mirë sa sotmen, ahiretin ton, bëtë mirë sa dynjan ton, Zotë e në bëftë pra dyre që dëgjojnë ato që është e hajrit, dhe pasojnë ato me formën më të mirë të mundshme, Shokët e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam janë njerëzit e tij më të afërt, janë nxënësit e tij, janë besnikët e tij. Janë ata të cilëve Zoti ia besoi fen pas vdekjes së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Prandaj, njohja e tyre, figurave të tyre, jetës së këtyre njerëzve është shumë e rëndësishme për çdo besimtar. Që qetësohet çdo besimtar, mashkull apo femër qoftë, se ndodhë kujt e ka lënë Zoti këtë fe. Duart sigurta, dhe çfarë njerëzish ka patur rreth e rrotull profeti fundit, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Ata mund të cilësohen si puna një kopshti që ka shumë lule. Çdo lule ka specifikat e saj. Çdo sahabi, çdo shok i pejgamberit alaihi wasallam, e ka një specifik, e ka një veçori. Edhe pse gjithë quhen sahabë. Unë në këtë serial jam munduar dhe vazhdoj të mundohem të zgjedh ato figura më pikante që kanë ndikim shumë të madh. Pasi kam folur për 10 përgëzuarit me xhennet dhe për sahabët kryesor, jam ndalur në disa figura që mendoj se duhet të njihen prej muslimanëve të kësaj kohe. Kemi folur për Khalid bin Walidin, një komandant strateg me ndikim shumë të madh për Islamin dhe muslimanët. Pastaj kemi folur për Mus'ab ibn Umairin, ambasadorin e parë të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe sebebliun kryesor të për muslimanët e Medinës. Pastaj kam folur për Selman al-Farisi, i cili në vetvete ka një histori të çuditshme, mund të quhet njeriu që kaloi jetën në kërkim të vërtetës derisa gjeti profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. E sot do flas për një figurë të cilën me emër e njohin shumica e muslimanëve, për mos me thënë të gjithë muslimanëve, por pak din rreth jetës së këtij sahabiu, rreth jetës së këtij shoku të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Bëhet fjalë për Ebu Hurairën, i njohur ndryshe si ruajtësi i hadithit të pejgamberit alaihi wasallam. Të gjitha hadithet kur merren dhe shihen se kush i ka dëgjuar dhe kush i ka transmetuar, ka shumë sahabe kanë dëgjuar nga pejgamberi alaihis salam. Ata ja kanë transmetuar të tjerë dhe kështu me radhë. Por personi i cili ka trashëguar numrin më të madh të haditheve, që mund quhet ndryshe burimi, banka më e madhe e haditheve të pejgamberit alaihis salam, dhe hadithet e tij janë të shenjta, hadithet e tij janë shumë të rëndësishme, është Ebu Hurajra. Ebu Hurajra mendohet të ketë transmetuar mbi 8000 hadithe nga profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edhe prej ti kanë transmituar 800 persona, afërsisht 800 persona që ofshin këto prej sahabeve, apo prej tabiinve. Do me thënë, edhe të mëdhejt e sahabeve, si Ebu Bekri, Omeri, Uthmani, Aliu, e tjerë këshu me radhë, edhe ata transmitonin nga Ebu Hurajra. Pse valë Ebu Hurajra njihet të si transmitu si kryesori haditheve? Mandje për këtë qëllim ka patur njerëz dhe vazhdon të ketë njerëz që e kanë akuzuar Ebu Hurajra sikur ai disa i ka thënë vetë nga mendja e tij, pasi çuditën prej numrit shumë të madh. Shkaku se pse Ebu Hurajra është transmetuesi kryesor dhe ka kaq shumë hadithe që i ka dëgjuar prej pejgamberit alayhis salam, mund të janë dy shkaqe. Shkaku i parë, Ebu Hurajra ka jetuar si para dhe pas Islamit i varfër, i thjeshtë. Nuk ka qenë angazhuar me ndonjë punë, i ka qëndruar pejgamberit alayhis salam, mund të themi këmba këmbës, përveç se kur ai ka hyrë në shtëpi, s'ka hyrë me të në shtëpi. Por jashtë shtëpije, mund të themi se shumicën e kohës ai ishte shoqëruesi direkt dhe më i afërt i profetit Muhammed sallallahu alayhis salam. Ai ka jetuar 4 vjet, pak, shumë pak, sa i fakultet. 4 vjet me profetin alayhis salam.
po ama të 4 vjet kanë qenë kaq produktive sa që i ka trashëguar ai gjithë umetit musliman të gjitha këto hadithe. Nga i thot vetë, unë nuk isha as familje për të ruajtur, as tregti për t'i jetë mrapa, as toka për të punuar, i rria mrapa pejgamberit alayhiselam dhe kisha për qëllim të haj vetëm një barkë bukën ditë. Një hajën, hajën ditë, kaq nuk desha më shumë se sa kaq. Pra, arsyeja e parë, pse ky njeri ka transmetuar kaq shumë hadithe, është se mund të themi, ai ka më kohës i ka ndenë për mrapa profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kjo është arsyeja e parë, shkaku i parë. Ka dhe i shkak tjetër. Ebu Hurere në fillim nuk i mban të do të përmendësh hadithet. Ata ishin njerëz shumë të tjerë nuk dinin shkrim dhe lexim. Edhe në fillim nuk i mban të mend hadithet dhe u ankua tek profeti alayhis salam, tha unë dëgjoj hadithet, por i harroj si t'ja bëj. Profeti alayhis salam thuhet si tha Ebu Hurerës, hiqe rrobën që ke mbisu. Dhe hoqi Ebu Hurerë dhe profeti alayhis salam e kapi këtë rrobë dy herë me fjalën bismillah, e ktheu të dy krahat. E tha vishe tani, tua mrapa nuk do të dëgjosh për me në i fjale të harosh dhe i mdekja. Gjdo fjale që ke për dëgjuar për me, nuk ke për të haruar dhe i mdekja. Edhe me vërtet, hadithë mrapa, burere nuk ka haruar asni hadith, asni fjale nga fjalet e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. E kam provuar, sepse me kalimin e kohës, natyrshëm njeri u haron. Edhe me ndonin se si gjithë tjerë dhe burere haron. Por të shi, i përzin hadithet njëri më tjetër. I bonin prova çdo vit, çdo 5 vite, çdo 10 vite. Ja mbanin mend hadithet që ka thënë përpara 10 vitesh dhe e pyesin për të njëjtin hadith. Ai thoshte, ai kishte për borx, po ta pyesi, ai vetëm hapte sikur derdhe një lum me hadithe. Mund të të mbante gjithë ditën. Për çfarë ta pyesi, ai vetëm me hadith përgjigje. Pas shumë shumë vitesh ai kishte për borx, ta thoshte, qoftë dhe një harf, një germ që kishte thënë para 10 vitesh, duke mos ndryshuar asgjë. Kur pan këtë veçori që se kishin shumë njerëz, ata të gjithë u bindën, thanë, "Ky është hafizi më i madh, do të thonë, ai që ka mbajtur mend, njeriu më i zgjuar dhe që ka memorizuar hadithet e pejgamberit alayhis salam." Prandaj për fetva i ktheheshin Ebu Hurerës. Kur kërkon argument i ktheheshin Ebu Hurerës, ka pas dhe një shans tjetër, se është nga të fundit e sahabeve që kanë ndruar jetë, që shumë pak sahabe kanë jetuar mas ti, pra i ktheheshin ati shumë musliman për ta pyetur. Nga që gati-gati nuk kishte më njerëz kush të pyeteshin përveç sa Ebu Hurerës dhe pak të tjerë. Emri i vërtetë i Ebu Hurerës është Abdurrahman ibn Sakhr, por nuk paranjihet me këtë emër. Ashtu si shumë Ebu Bekri nuk e ka emrin Ebu Bekri. E afërsisht e ka Abdurrahman ibn Muhafe, por njihet me pseudonimin e tij. Ndërsa emri i Ebu Hurerës, që njihet me këtë pseudonim, është Abdurrahman ibn Sakhr. Para Islamit e quanin Abdushems. Abdushem do thot robi diellit. Dhe kur e ka pyet pejgamberi se si e ke emrin, tha Abdushem, sa e ti nuk je robi diellit, ti je robi Rahmanit, ti je Abdurrahman. Dhe, por ç'është pseudonimi i tij? Pse quhet me emrin Ebu Hurere? Fjalë për fjalë do thot ai që mban të kotele, Hurere është kotele, matëse e vogël, sepse që kur ishte fmi, dilte kur kohos të baktit, kishtë dhe një matëse të vogël që kujdesej për të. Natën e vendosë të i kishtë bërë një vend në pem, që të mos e hajgjë, të nesër shkonë të dhe luën të dhe për kujdesej për të. Dhe që gjithë mund e mban të në kra, e quajtën Ebu Hurere, kujdestari i koteles ose i matës. Dhe kështu e ka pas thirë profeti alayhis salam dhe sahabët madje pejgamberi ka pas thirë Ebu Hirr i përgdhelë të shokët e tij, do të thënë bashkëton të emrat në formë llastimi dhe përgdhelje dhe dashurie që kishte për ta. Ai është bërë musliman në dorën e një prej sahabëve të pejgamberit alayhis salam nga zona e tij, por u nis nga vendlindja e tij për në Medinë, atë ku ishte profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Shkoi dëshmoi shahadetin përpara tij, bashkë me të shkoj edhe nëna e ti që nuk ishte musliman. Jo thjesht nuk ishte musliman, por jo rente musliman. Edhe kur mori vesh se djali saj është ishbor musliman e pyti ku ishe i tha isha tek profeti i Zotit Muhammed a.s. Ajo u zemrua dhe filloj të ashaj djali e saj dhe profetit Muhammed a.s. Duke ofënduar.
Derisa ai doli prej shtëpie i trembur, duke qjarr, shkoi tek profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, tha profeti i Zotit: "Lutu ta drejtoj Zoti nënën time, se ka thon disa fjalë që unë nuk kam guxim të ti them." Bosjeshi profeti alaihi salam, griti dua drejt qiellit dhe tha: "O Zot, drejtoja uzoje nënën e Buhurerës." Tre herë. O Zot, uzoje nënën e Buhurerës, o Zot, uzoje nënën e Buhurerës. Pra kjo është treguesi që nuk ka gjë më të madhe se sa udhëzimi, dhe njeriu nuk mendoj se ka besimtar në botë që si bën përshtypje që prindrit e tij, njerëzit e tij të afër nuk janë besim. Duaja që s'duhet me ndal natë ditë është duaja që udhëzoi Zoti këta njerëz, nëse me të vërtetë i doti këta njerëz. Dhe Buhurere ka dashur shumë nënën e tij. Pas Islamit thuaj që kur gdhihej, domethënë, kishte një selam të veçantë ja bënte ai nënës tij. Shumë i kujdesshëm, shumë i respektueshëm ndaj nënës tij. Tani kur dëgjoi këtë dua, edhe dinte se duaja pejgamberit përgjigjet, edhe nuk shkon kuq, doli me vrap nga xhamia e pejgamberit alayhiselam drejt shtëpisë, drejt dhomës ku ishte nëna e tij, i thotë: "Është lut për ty pejgamberi alayhiselam." Por duke u afruar tek shtëpia, pa që dera ishte mbyllur, dhe dëgjoi zhurmën e ujit, sikur dikush po lahej, kur trokitin derë i tha: "Mos u fut." I tha nëna e tij: "Mos hyr brenda." Pyeti ç'është puna, atëherë veshit diçka, ajo doli, ishte me flokë plagur, tha: "Dëshmoj se s'ka zot tjetër veç Allahut dhe se Muhamedi është dërguar i tij." U bëra musliman. I kishë ardhur asaj udhëzimi përpara se të binte Ebu Hurere, mi dhe lajmi për udhëzimin. Kjo është duaja e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe kështu vazhduan, dhe ajo vetë nëna e Ebu Hurerës është nga sahabijatët, pra nga bashkohësit e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ebu Hurere dallohet si përpara Islamit, që punonte veç për të ngrënë një vakt në ditë, ashtu ka jetuar edhe pas Islamit. Ashtu ka jetuar dhe kur e bori Omer ibn Khattab guvernator në Bahrein. Kështu jeton, nuk e ka ndryshuar jetën e tij deri në vdekje. Para dhe pas Islamit ai jetonte vetëm për të ngrënë, për të mbushur barkun e tij me ushqim. 4 vjet ai e ka shoqëruar profetin alayhiselam. Dhe afërsisht ka jetuar 47-50 vjet tjera mas vdekjes pejgamberit alayhiselam. Por thoshte: "Un kam mësuar më shumë se shokët e mi, jo se jam më i mëshirshëm se ata." Por unë nuk kisha tregti, nuk kisha tokë, nuk kisha hallë. I rria këma këmbës pejgamberit alayhiselam. Mund të themi, çdo fjalë që thoshte profeti ai kishte për borxh ta regjistronte. Kjo dhe si pasojë e lutjes duas që kishte bërë për të profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ai jetonte me disa shokë të tjerë që quheshin ehlu sufë. Do thotë ishin një grup njerëzi që nuk kishin familje, nuk kishin krah. Rrinin në një pjesë xhamisë edhe prisnin kush i ushqen. Kishin edhe mundësi pune. Afërsisht prej këtyre mund të konsiderohet dhe Ebu Hurere. Nuk është angazhoheshin me ndonjë punë të caktuar, thoshte: "Kaloni nga një herë ditë që edhe barku nuk e mbushja dot me bukë, saqë nga një herë mbinte të fikët, kam kalonte uria në maksimum." Edhe mbinte të fikët nga pangrënia dhe vinin e më lexonin ajetin Kursi, mendonin se jam i smur, nuk dinin që unë kam barku mbosh. Derisa i vinë të zorë, vinë të turpë, dhe thënë, ti thoshtë e dikujt a këtë diçka për të më dhënë, këtë diçka për të ngrënë për mua, tha, unë ngrita një ditë, tha, edhe dojla mas i marojnë e mazë të këdere gjamis. Kur kalovi e Bubekri, i erëzorë ti thotë, a këtë diçka për të ngrënë, por e pyti për disa ajete. E pyta, tha, mos kisha menën të kajete, por tha, shishallat, kuptojnë e Bubekri, se shfar gjende jam, e mërë të kështëpia. E tha, mu përgjigjë për këto ajete, dhe s'kuptojnë që shfar halli ka mund. Po ashtu tha pak më vonë, kaloi Omeri radiallahu anhu dhe e pyeta për disa jetë të tjera. Edhe ai tha, më tha gjevap dhe ai nuk kuptoi situatën time. Kur doli pejgamberi alayhiselam, nuk pat nevojë me e pyet. E pa në sy, tha, unë e di çfarë halli ke ti Ebu Hurere. Tha dhe futi gishtat e ti të gishtrinë të mi, tha eja mas me e. Eja shtëpis, diske dalë për të pyet. I din këto përgjigje, për ti ke halë tjetër. Eja me mua, tha dhe shkuam të një prej shtëpive të pejgamberit alayhiselam, shtëpitë e tij ishte shumë thjeshta, nuk është se kishte ushqim, frigorifer, ushqim që hidhej, aty maksimumi mund të ekziston të vurma dhe qumështi, dhe po të ekziston, ishte rast i rrallë. I pyeti njerëzit të shtëpisë, çfarë keni, i thanë, kemi pak qumësht. E Buhurere dhe shqyqyr Zotit ta shptova dhe përso, me vetën e tij. Por tha, më tha profeti alayhiselam, shko të këshokët tuaj, të misjellish gjithë këtu, ata që janë si puna jote. Ta se e ka pas zakonë, sa herë që vitë në një dhuratë, në ushqim, nuk i haron të këta njerëz.
profeti Zotit, zemër tjetër, me shpirt tjetër, më thënë, halë, në më të ndryshme, po nuk din të të haron të ajë halë, zdin të të haron të njerës. Tha, unë, tha, unë mërzita, kur më tha, shko dhe tjere shokët tuaj, unë atë qumë është potapia së mdil të kjo thot shko tjere dhe tjere, ata ishë më kesh se sa unë, tha. Më të rritur se sa unë, por tha, asë në shkon të në përmend do njëherë, ta kundërshtonim fjallën e pejgamberit alayhis salam, lëbejke a Rasulullah, si të urdhërosh ti, o profetit, profetit Zotë. Tha dhe unë nisa dhe tjera gjithë, ata tha, u turën më të gëzuar se sa unë, e tha, qa do na bojt gjithë dhe ne me një pikë qumësht. Pas ta e tha, nuk u mjaftua me kash, pa më tha mu, masi bori bismillah, në enën e qumështit tha, të shim mushi gotët tha, dhe jepu gjithë dhe i sa të ngohë. Tha, i piju i pari dhe i sa të ngohë, dhe i se marmon të gjithë. Atëherë, në tha mua tani, tha, kem betu betëm ti dhe uno e buhurejë. Po, thashë profeti Zotit, pi ti për para, tha jo, ti do t'pish për para. Tha dhe unë piva gotën e parë, pas e më tha, shto dhe një tjetër, të dytën, të tretën, dhe i sa, tha, nuk kisha më ku ta qojnë. Ku më tha, vazhdo dhe pak, tha, i thashë, nuk kam ku ta qojnë, po, nuk kam më vend ku ta fusë, atëherë, tha piju profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Tu kanë qenë prej mrekullive profetike, disa herë ka ndodhur, kjo është një prej tyre rasteve që e ka parë me sy Ebu Hurajra dhe gjithë shokët e ti në atë kohë. Ebu Hurajra është njohur për adhurimin e ti, ka qenë njëri i cili kishte disa specifika, edhe gjithmonë kur kujton të hadithet ka pas një formë kështu shprehje, thoshte, më ka porositur i dashuri im, rallë herë thoshte profeti im, i dashurim, do të se qënë të njëri më të afer, më thënë, profetin e lejë sëlam, edhe këto porosinë i transmeton të tjere, por i zbaton të me verbri, i zbaton të më thënë, për shemën, më ka porosit i dashurim të agjeroj 3 ditë të muaj, të thoshtë, se kushin që të qëndronë korekt të 3 ditëve, është sikur ka agjeruar gjithë jetën, edhe e bon të këto adhurim. Më ka porositur i dashurim, sa të ke mundësi të zjas, më thënë, burën e abdesit, që në kupton, më thënë, kur të marë abdes të qojnë maksimum, edhe transmitohet për ti se qëkohet dhe dhe shpatulla, i latë në kratë, dhe shpatulla, dhe këmë dhe dhe gjunjë, pasi i shdëgjuar nga pejgamberi a.s. se abdesi ka dritë ditën e kiametit, aty ku ka arrit abdesi njërim, aty është drita e ti, kjo është me dhebi e buhurires, nuk përse është e thënë se gjithë do të bëngë të, por aji i qëllon dhe korekt dhe thënë dhe strikt kësaj dhe të i kalon të ndoshta dhe nga jo norma apo pjesa që është detyruar të bëjë njeriu. Po ashtu thoshte më ka porosit i dashurin të falë gjithmonë vitrin përpara se të flet gjumë. Edhe pse vitri falet, mund falet edhe mas gjumit, por ai qëndronte korrekt kësaj. Dhe është dalluar për të spi, bën të shumë të spi. Sa që kishte thonë edhe diçka në formë për thamë shkuma që i mbante për kujtuar deri në 12,000 të spi në ditë. Pra thoshte subhanallah, dherën 12,000 herë në ditë. Pra, njifet për adhurimin e ti, thonë që aji, nëna e ti, dhe shëbëtoria e tyre, e ndarin natën në tre pjesë, se cili kishë nga një turnë, nga një pjesë, ku maron të i pari, e zonë të dytin, bashdojnë të i dytin, dhe më thëmë fali, dhe sa të dinte koha e sabalë, në këtë formë e bunë. Po ashtu e buhrejre të allohët për devoqëmërinë dhe frikë që ka pas aji dhe zotin të gjithësis, dhe thënë, u duha ta them këtë sepse realisht, sidomos Shia të Iranit fatkesisht e akuzojnë Ebu Hurajrën sikur ai ka shtuar hadithe, sikur nuk i thotë të gjitha të vërteta, por ai ka qenë njëri që kishte frikë Zotit dhe kur thoshte një fjalë të pejgamberit alayhis salam, ai rënqete, dridhej. E dinte se fjalën e kujt përmend. Ebu Hurajra është transmetuesi i atij hadithit që tha nisi, kam dëgjuar profetin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam të thotë se për herë të parë zjarri i xhenemit djek tre lloj njerëzish, i ratë fikët, nuk e mbaroi dot. Kur u ngrit prap, i tha çfarë ke, po si e smur? Jo, tha nuk jam smur. E nisi përsëri thot, për herë të parë zjarri i xhenemit do të djegë tre lloj njerëzish, prapë ratë fik tre herësh. Pastaj tregoi se këto tre lloj njerëzish janë ai njeri i cili ka pretenduar se është dietar, por ka bërë për të dukur dhe për të shfaqur, jo për hatën e Zotit, ai njeri i cili ka dhënë sadaka lëmosh pare, e ka dhënë për të dukur dhe jo për hatër Zotit, dhe aji një që ka shkon luft, e ka vdek atje, e ka bërë për të dukur dhe jo për hatër Zotit. Pra njerëzit që të shduk se kam bërë punët më të mëdha, por si kam bërë për hatër Zotit, se kam patur njetin për Zotit, ata jenë të parën që t'i ndjek zjarë i që e nejme Zotit në arruet.
Prandaj kur e thoshte këtë hadith gjithmonë rënqete dhe i binte të fikën. Ka ndodhur disa, domethënë, ka shumë ndodhi histori e Buhurere me profetin Alayhis salam dhe me shokët e tij, por disa prej tyre po i përmend. Një herë e Buhurere e pa pejgamberin Alayhis salam që po afrohej, por u fshi. Nuk kishte bërë bakin ndonjëherë të fshihej Buhurere nga profeti Alayhis salam. Dhe sa shkoi në shtëpi, u la u pastrua se kishte qenë gjunub dhe nuk donte të prekte profetin Alayhis salam duke qenë gjunub. Edhe pyeti pejgamberin Alayhis salam, çfarë ndodhi me ty? Ta isha gjunub dhe nuk desha të të prek në këtë gjendje. Shkova dhe u lava dhe u pastrova. Ta subhanallah, mor Ebu Hurere, besimtari nuk bëhet pisë asnjëherë. Pra edhe kur është gjunub, besimtari nuk është i pistë. Ashtu si qafiri, edhe kur është i parfumosur, ai është i pistë. Si çka ai në zemrën e tij dhe kjo është transmetuesi hadithit dhe ai që i ka ndodhur, domethënë, kjo histori. Po ashtu ka një histori të dëgjuar me shejtanin e Ebu Hurere. Disa herë natën, para se të flinte natën gjatë gjumit, i vinte shejtani dhe e tremte atë në gjumë. Dhe ky lexonte çfarë dinte, por ai vazhdonte të vinte përsëri. Derisa shkoi dhe ju ankua, i tha pejgamberit Alayhis salam çfarë ndodh. Më falni, përpara kësaj, masi u bë 2-3 herë që nuk po i largohej, erdhi shejtani dhe i tha: "Ti me këto dua që po bën nuk më largon dot mua, po unë do të mësoj diçka." Që po ta thuash, unë largon. Edhe i tha, lezo ajetin kursi. Edhe, më të vërtet, lezo ajetin kursi, dhe nuk i erdhe më. Edhe, që ditër e Buhurere shkonë dhe i thot, profetit Alayhis salam, që pari ka borba ki. I tha, pejgamberi Alayhis salam, ta ka thënë të vërtetën, edhe pse është gënjeshtari më i madh. Shejtani është gënjeshtari më i madh, por tu ta ka thënë të vërtetën. Prandaj, ka ngen ajo që ajeti kursi është ajet ruetës dhe mbrojtës. Po ashtu, e ka pas disa heri ka ndodhe Buhurerës dhe atyre fukareve që ishin në nën kolegët e ti, që nuk kishin ushqim, edhe lute i pejgamberit, kishin pak kurma dhe dhe mbani, bëndë i nëjdua, dhe mbani këto, sa të keni mundësi, u shkoni për ditë me radhë, të dhe të hurma, si pas nga bereqeti i duasë pejgamberit dhe Alayhis salam. Një heri shkoj e Buhurere, pejgamberit dhe Alayhis salam, me një sasi të vogël hurma, dhe ta lutu për bereqet, për të hurma, se s'ka ushqim tjetër. E çuditshme është se u lut pejgamberi selam që t'i jap Zoti bereqet në këtë hurma. Po dishin kokra hurmash. Hurma arabe, e tha mbaj në këtë qiese sa herë që do të hash fut dorën thuj bismillah, por mos e hap qiesën dhe mos e derd asnjëherë, mos i nxirr hurmat. Edhe tha ashtu ta vazhdova derisa pasi vdiq pejgamberi selam, erdhi Ebu Bekri, Omeri, Osmani, kur është vrarë Osmani, tha atëherë në kanë qiesën tonë, dhe janë derdhur hurma. Në vitet tëra, më themi gati 15 vite, ky ushqim i mbeti po ai, siç e kishte lënë profeti Alayhis salam. Pra, kjo është bereqeti i pejgamberit Alayhis salam, kjo është duaja e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Tash dhe një herë, e Buhurera është gati nga sahabët e fundit që kanë ndruar jetë, mendohet që ka jetuar rreth 78 vjeç, pastaj diç përpara se të vdesë ishte i friksuar, i thamë qëfar këtë e kam frikë, se rruga është e gjatë, halli është i mandë, e unë kam shumë pak punë, që do t'i themë unë Zotit gjithësisë. Dhe në qëtë e vetër e ti që kishë bërë pak punë të mirë, adhe, kur është, tash, është varus në Medinë, e kam varus atë sahabe që ishin gjatë, në varezat e Bekijës, ati është varë i ti, radiallahu anhu, dhe thash kur kanë ndruar jetë e Buhurere, mund të themi i kalën një pasuri, që smatet me para, smatet me asë gjumë të botë, këti umeti na e kalon dhe ne e sot, deri në ditën e kiametit, afërsisht 8000 hadithe të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Do me thonë, e thënë ndryshe, mos kishqien e Buhurere, mund të rrezikoheshin që këto hadithe, si do mos ato që i vetëm ai ka transmetuar, mos ta kishin ardhur, për Zotin Gjesis, i ka kurdis punë të ti, punë të profetit të ti, dhe ka zjedh për Muhammedin alaihi wasallam shokët më të mirë, njerëzit më të zgjuar, më besnik dhe prej këtyre ka qenë Buhurere. Ndryshe është halka më e fortë që na ka sjellë në hadithin e profetit Muhammed sallallahu alajhi wasallam. Prandaj thuhet mas librit të Zotit, më thënë e Buhurere mban meritat kryesore për hadithin e profetit Muhammed sallallahu alajhi wasallam. Prandaj ai meriton të themi radiallahu anhu, Zoti qoftë i kënaqur me të, me gjithë shokët e tjerë të profetit Muhammed sallallahu alajhi wasallam dhe na bashkon Zoti me ata, me profetin Alayhis salam, me profetët tjerë dhe me gjithë njerëzit e mirë. Allahu e shpërblet me të mira.
والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.